Ky episod u mundësua pjesërisht nga Unika Concept, projektues dhe prodhues kabinet e kuzhinash. Zgjidhje unike nga Unika Concept. Miqtë të pasqyrës shqiptare, të ngjatjeta dhe mirë se erdhët në episodin ton të 850, i cili është dhe i fundit për vitin 2018. Dhe me që mbyllet edhe vitin mbarkombëtar i Skënderbeut, një pjesë të këtij episodi, përkatësisht dy segmente, ja kemi kushtuar heroit ton kombëtar, Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Njëri segment është në fakt një bisedë me një bashkëdhetar që jeton mes nesh këtu në Toronto, është doktori i shkencave Latif Lazimi, arkitekt me profesion, njeriu që ka hyrë në historinë e Shqipërisë moderne si bashk ideator dhe bashk projektues i memorialit të Skënderbeut në Lezhë. Së bashku me skulptorin e popullit Odise Paskali, të dy ata njihen si autorët e memorialit, që në fakt në kohën e përurimit më 23 nëntor 1981 është njohur në Shqipën e pastër si përkujtimoria e Skënderbeut. Sepse kjo përkujtimore, pra sot muze memorial, u ngrit në Lezhë dhe pse ka formën që shikojmë, këtë do ta mësoni duke ndjekur bisedën shumë informuese me arkitekt Lazimin. Gjithashtu nga dokumentari Mrekulli Shqiptare, prodhim i vitit 2014 i pasqyrës shqiptare, do të transmetojmë segmentin Kruja. Por më parë, do të njiheni me Gojart Kodrën, muzikantin e mirë njohur të cilin prej gati një viti e kemi mes nesh këtu në Kanada. Do të thosha që është një gur i çmuar në gjirdanin e vlerave artistike shqiptaro-kanadeze, pasi është interpretues dhe njohës i mrekullueshëm i muzikës shqiptare. Është një garanci për suksesin e çdo këngëtari në skenat e diasporës. Kthehemi një herë pas 2 minutave reklama. Shoqata Albanian Families Association of Toronto ju fton përzemërsisht në mbrëmjen e madhe festive me rastin e vitit të ri 2019. Si vjet e ftuar këngëtarja e mirënjohur e këngës popullore dhe asaj të përpunuar, Mariola Kaçani. Do ta shoqërojnë këngëtari Hamdi Raçi dhe në tastier Ditar Sherifi. Siguroni biletat përpara datës 10 dhjetor në mënyrë që të përfitoni nga çmimi i ulur. Janë 5 persona të ngarkuar me shitjen e biletave: Jetoni, Kujtimi, Ylli, Gjanko dhe Jetmiri. Në çmim përfshihet darka, pijet, argëtim për fëmijët, lojra dhe sigurisht plaku i vitit të ri. Mbrëmja do të mbahet në Capital Banquet Hall në Mississauga. Aldo ju fton përsëri ta kaloni natën e ndrimit të viteve në mbrëmjen e tij tradicionale, që si zakonisht do të mbahet në Princess Banquet Hall. Do të ketë një program të larmishëm me muzikë live nga orkestrantët Alket Niçka dhe Çim Tafaj, si dhe këngëtari Lorenz Dushi. I ftuar nga Shqipëria, këngëtari i mirënjohur Ervin Bushati. Në çmimin e biletës përfshihet darka me open bar, DJ, si dhe një program me kërcimtar. Siguroni biletat sa më parë. Telefononi Aldo. Të dashur bashkëdhetar, me rastin e festës tradicionale të vitit të ri 2019, do të organizohet një mbrëmje argëtuese në Monte Cassino Banquet Hall. Përveç menus së pasur, janë të përfshira edhe pijet alkolike dhe ato freskuese. Gjithashtu një program i pasur artistik live nga organisti talentuar Erlindi dhe këngëtari i dashur për shqiptarët e Toronto, Altin Xhepa. Për rezervime dhe informacione të mëtejshme, telefononi në numrat e më poshtëm. Të gjithë bashkëdhetarët e interesuar ta kalojnë natën e vitit të ri në shoqëri dhe në atmosferë shqiptare, janë tëftuar nga artistët Land Korçari, Emiliano Talo dhe Haji Aydinli në mbrëmjen që do të organizojnë më 31 dhjetor në Symphony Event Center në Mississauga. Eftuar speciale është këngëtarja e talentuar Rudina Delia, e sapo vendosur në Kanada. Në repertorin bashkëshqiptar do të jetë edhe albumi më i fundit i Land Korçarit, i cili me këngët dhe videoklipet e tij është renditur në Shqipëri mes 12 këngëtarëve më të ndjekur nga publiku. Siguroni biletat sa më parë, se edhe pak kohë ka mbetur. Në çmimin $100 përfshihet darka dhe 2 shishe verë në tavolinë. Çmimi për fëmijët nga 2 deri në 6 vjeç $50. Gëzoni natën e vitit të ri me artistët shqiptar. Alba Catering and Events ju fton përsëri të festoni së bashku natën e ndrimit të viteve. Si zakonisht, do të ketë muzikë live, argëtim, atmosferë familjare, darkë e plotë sipas menusë vetë tradicionale dhe premium open bar. Si vjet janë tëftuar DJ Andy Groove, në tastier Maestro Gojart Kodra, në klarinet Maestro Igli Tuga dhe dy këngëtarët shumë të dashur për publikun,
Artur Matia dhe Mimoza Gjikola. Biletat kanë filluar të shiten dhe organizatorët ju ftojnë të siguroni sa më parë ato dhe të përfitoni ulje deri më 5 dhjetor. Mbrëmja do të mbahet në Monte Cassino Event Center këtu në Toronto. Gëzuar 2019-ën me Alba Catering and Events. Me këto pamje kemi kaluar në 77 Perth Avenue në Toronto. Jemi te autoservisi Besi Auto Collision me pronar vëlezrit punëtor dhe të talentuar Bedri dhe Medito Qani. Servisi është qelur para disa vitesh dhe ka si specializim kryesor riparimin e dëmtimeve nga përplasjet, por këtu kryen edhe riparime kondicionerësh, pajisjeve elektrike, shërbime mirëmbajtje e të tjera. Vëlezrit Toqani këshillojnë që në rast aksidenti t'u telefononi atyre sa më parë. Në shërbim përfshihet edhe sjellja e mjetit në servis nëpërmjet një kontraktori të besueshëm. Gojart, mirë se erdhe në studion e pasqyrës shqiptare. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Duhet ju them edhe mirë se erdhët në Kanada. Faleminderit. Megjithëse keni pothuajse një vit, mos gaboj? Po, një vit. Kur keni ardhur tamam eksakt, saktësisht? Po, para një viti. Para një viti. Fiks, para një viti. Fiks para një viti. Po. Jeni vendosur përfundimisht në Kanada, në Sova, dhe keni plane ambicioze për të shërbyer komunitetin shqiptar, apo jo? Me shumë mësi dhe dashuri. Okej. Okay. Juve keni 22 vjet përvojë, mos gaboj, jashtë Shqipërisë. Sepse kam 30. Po. Kur keni filluar të merreni me muzikë? Qënë mosh të vogël, që havet e parë me rrethet e muzikës, çiftelia instrumenti i parë, pastaj liceu edhe... Pse çiftelia, Gojardi nga është në origjinë? Nga Mirdita. Nga Mirdita. Lindur dhe rritur në kur eksaktësisht në cilin vend të Mirditës? Rrëshen qytetit. Po. Po. Pastaj shkollimin ku e vazhduat? Në liceun artistik Jordan Mica në Tiranë. Edhe vegla e parë fizharmonika. Fizharmonika. Po, po. E dua shumë. Po është edhe baza e instrumentave të tjerë siç është piano dhe pastaj është organ apo ja. Se di, unë dashuroj shumë fizharmonikën. Ajo është mëna trupit tim, kanë. Arrit të prejhi. Arrini të shprejheni po aq bugur sa në fizharmonike dhe me organo? Qëfar avantajës dhe dizavantajës ka kjo vegel, organo? Po, thuj se të dyja unë i kam të pandashme, nuk i ndaj dot. Kanë utu me mu, sidomos tastiera, organo ka utu me mu shumë vite jashtë Shqipërisë. Edhe në bën pjesë e ultimit tim. Duke punuar në diaspor, dhe për diasporën, pra ju nuk është se keni qenë një artist shëtitës, juve keni jeni ngulur në ato vende ku keni qenë, ju keni shërbyer diasporës, si thosh, jeni stërvitur me gjithë llojet e muzikës shqiptare dhe të edhe krahinave shqiptare. Më tregu pak për këto përvoja. Po, unë nuk i ndaj dot, domethënë, shqiptarët për mua janë të gjithë mi. Kam pas kënaqësi të tjerë këtoj, pothuajse në Europë, Australi, Amerikë, këtu në Kanada. Edhe i duhet të gjitha rrymat dhe të gjithë zhanrat e muzikës popullore, kryesisht e popullore. Po, i njoh të gjitha modet, i njoh me krahina, me jug, veri, Shqipërinë e mesme. Si është arritur kjo? Është arritur me përvojë apo është brenda ju? Experience, po, edhe përgjësia. Unë akoma vazhdoj të kema sedrë në smunë. Je perfekcionist. Dishka që nuk e di, do më thanë, unë mos më gjumi, do të apësi pa tjetër. Si përbaloni juve këngëtarët, kur vinë për shembull, vinë për një koncert, juve pa prova, dilin skenë. Si arrijet kjo? Kjo ka dhe të falë përvojës, eksperiences, modet për thuj që unë njëf të gjitha karakteret, po një avë dhja para, unë jam me programin këngëtarëve. Jam në kontakt me këngëtarin kur vije. I marr programin dy javë para dhe unë thjesht sa mi pastru mi pa gjërat ku janë kusht. Jo tonaliteti, jo. Ka ngelë një këngëtar i dëgjuar shqiptar që nuk ka dalë në skenë i shoqëruar nga ju? Apo të tërë? Pjesa më e madhe e këngëtarëve që kënojnë live janë Kalkalun. Më thënë në përdur të mi janë thënë, edhe këtë jam me fat, në t'jem përbligjuar. Kujton në një koncert të më thënë të paharrushëm në një nga një pikë kulmore, si të shë? Po janë shumë koncerte, nuk janë... Po mbresa ka shumë në Australi,
që kemi qenë me Stana Hoxhën, Artiolën, Elifaren. Në Kanada kam shumë mbresa, dhe koncertet e fundit me Angela Peristerin, me Sabi Vizolaun, me mikon tim Zev Duhanaj. Kemi kalu fantazi, shumë shumë bukur. A rini të daloni diçka ndryshe këtu në Kanada të shqiptarët? Se ju keni jetuar gjatë dhe në Amerikë, në Australi, në Zvicër? Nuk e di, më base e vetë mosha ime tani në këto momente, dhe më thanë ka një fazë unë në qyri pikurije, edhe këtu ndjejmë dhe më thanë shumë për privilegjum. I respektuam edhe muzika ime dhe më thanë po pëlqet. Ndjejmë shumë. Gojart, unë duke qenë afër muzikantëve shqiptar, instrumentistë, si puna juaj që luaj në organo, por edhe këngëtarve. E shikoj që kjo nuk kthehet dot në një punësim të përhershëm. Keni planet merreni me diçka tjetër, të më thënë që është e fushës? Po, unë në Shqipëri kam pas studion time muzikore, mm-hmm. Kam hapë dhe këtu të më thënë një home studio, edhe shumë shpet jam në fillimet e para me, mm-hmm. me këngëtarë që kemi këtu. Son s'do bi këngëtarë në Shqipëri, unë do përnemi këto që kam këtu të më thënë. Edhe do mënohem që çfarë kam unë aftësitë e mia t'ia servir. Domethënë nëse një këngëtar ka dëshirë të bëjë një këngë, patjetër është i mirëseardhur, i mirëpritur. Ju keni një home studio, thatë, domethënë një studio zëri apo jo? Po, orkestrime dhe kompozime. Domethënë merrni përsipër edhe kompozimin dhe edhe në nivel shumë të lartë. Po. Për shembull, keni në YouTube ndonjë prodhim tuaj në kompozim ose diçka të tillë? Me thënë të drejtën, kjo është nuk je vetëm ti i pari që më ke pyet, por kë kanë pyet shumë. Unë shumë kohë kam qenë aktiv në muzikën live. Edhe kam harxhuar shumë kohën për miqtë e mi, për të jem sa më i të gjendëm me muzikën, me programin e tjerë tjerë. Këto kohë të fundit kam filluar të merrem me veten time, edhe para 6 muajsh unë kam bërë koncertin tim recital në Tiranë, ku kam marrë pjesë 11 këngëtar, Shkurte Feza, që unë kam kontratë me Shkurte Fezën dhe punoj, që jam ndjejmë shumë privilegjuar që jam. Edhe në një intervistë në Top Channel më zgaboj keni dalë bashkë. Po, edhe ka qenë Maja nga Vlora që e gjëse arrinda shofi këtë intervistë, e falenderoj dhe respektoj dhe e përshëndes me anë kësaj intervistë. Artan Bakia, Bujar Qiqi, që është ministri i madh prapë, që përfaqëson këngën në Shqipërisë mesme. Kanë qenë 11 këngëtar, kanë parruar të çamërisë, kam shumë miq Hysni Alushi në Kleda Arifin. Bujar, mua më duket kjo si lëvizje marketingu, kjo që keni bërë, që si tush keni dhënë një koncert të tillë. Nuk para dëgjojmë që një organist, një muzikant, kompozitor të dali në skenë me kaq shumë këngëtar. Po, këto ishën të gjithë miqtë e mi, unë kam akoma miq artista që mund të bashkë koncertin edhe me 30 këngëtar, po format ishë aty një orë gjysë, nuk mund shumë të kishën gjithë prezent. A është lëvizje marketingu, do më thënë është një, si thush, e shikoni, kush është Gojardi? Unë kam pas të shumë nevojshme, të bëj diferencen, që çfarë bën Gojardi, kush është Gojardi, çfarë orkestron Gojardi, si e tretën Gojardi muzikën shqiptare. Vetë pranimi i ftesës nga këta këngëtar kaq të dëgjuar është një kompliment për jove. Patjetër, edhe kënaqësi dhe jam mirënjohës. Domethënë është një dhuratë si thosh nga qielli kjo që Gojart Kodra erdhi dhe u vendos në Kanada. Mund ta themi për njerëzit që kanë nevojë për shkakun për dasma, për njerëz familjarë, për organizata. Patjetër, është shoqata domethënë do jemi hapur me të gjithë. Edhe pres bashkëpunojmë gjithë shoqatat. Ooh.
gjatë këti viti që keni jetuar në Kanada, si ju duket si vend? Më pëlqen shumë, më ngjason pak me Zvicrën. Zvicra për mua ka qenë në hapat e parë të jetës time, rinia po thuj se kam kaluar në Zvicër. Ka shumë ngjashmëri me Zvicrën, vend social, njerëz shumë të qetë, shumë para shumë vitesh Torontoën e krahasonin një New York i administruar nga zviceranët. Në thosë. E po thes. Sot jam... gjërat kanë ndryshuar, po domethënë një qytet i madh i zhurmshëm, por i re, me pasetë dhe me rregull. Pëlqen shumë dhe jam shumë i kënaqur që un kam vendosur të jetoj këtu dhe bashkë me familjen. Patjetër. Kam dy vajza dhe bashkëshortin tim që kam marruar edhe ajo për mjekësi. Besoj se ajo domethënë do gjej veten shumë shpejt. Po vajzat sa vjeçë janë? Gracie është 9 vjeçë, kurse Hillary është 7 vjeç. Si po duket atyre për shtatja? Po, hapet e parë. Gjuhën me këto gjëra. Gjuhën e kanë pas të mësuar, gjuhën. Po, gjuhën e kanë pas të mësuar. Ku janë lindur ato? Gracie është lindur në Milano. Wow. Kurse Hillary është në Tiranë. Lindur në Tiranë, po. Shumë interesante. Po pse në Milano? Kemi jetu me nusën dhe sa u martum, aty jetu. Po, aty jetu. Po nga Tirana të mungon diçka? Po, me mungon, normalisht me mungon. Une dhe nga zeta në revista e kam shprej që fatikisht ato që kam mësu gjatë gjithë jetës time, du të krenom në Tiranë, du të krenom me mungojnë në tënë publiku. Po dhe këtu kam ndjerë vetën shumë mirë. E shikoj që do të jesh pozitiv, më thënë po një farë këshu këthim koke nga mrapa për bërë një loj bilansi, dhe më thënë qëfar humbe dhe qëfar fitove me ardhin në Kanada? Jo, nuk kam asë një humbje. Asë një humbje. Gjatë gjithë vitit të punë jam aktiv, edhe nuk e di se të vje dikuj për shemo që e kam si fan sa këtu, po gjatë kohës që është gusht, mujtë gusht, unë jam në aktivitet në Europë. Qarë. Jam pëthuj se jam atia dhe kështu që unë nuk i hup lidit. Kjo loj jetë profesionale kështu, do më thënë si freelancer, ti jep mundësin që ti të prenotosh edhe diku tjetër. Pa. Amerika është afër. Pa tjetër, Amerikën, ashtë e egrë Amerika. Ashtë e egrë. Se është e egrë? Ashtu më kalem përshtypin. Ashtë shumë e mirë, pa ashtë e egrë. Këtu është ma të qetë. Po, këtu më pëlqen. Jemi në fund të dhjetorit, unë akoma nuk jam i sigur dhe nuk kemi vendosur sigur dhe të transmitojmë këtë intervist, po me qenë se po afron vit i ri, qarë plan e shkeni? Jemi të përëntum, jemi më... Alba Katerin. Po, në Monte Cassino. Po, jemi aty, jemi me këngëtarët e mi njohur Mimoza Gjikola, Artur Matia, kolegu im Ili Tuga, që është në New York, shoku im prap Andi DJ, Andi Gru. Jeni bërë shok të ri, e? Pa. Më duke sërë kam 20 vjeqen një fa Andin. Shtipja fërshëm në Andin. E dur shumë, po. Edhe për një datë 29 jam në Edmonton me Ervin Bushatin. Në Edmonton? Po. Po e provoke dhe të ftohtë polar. S'ka problem, do t'i pësejmë gjithë. Do t'i provojmë. Dim që ka dhe atje shqiptar, është në një shoqata apo është në një grup privat? Është shoqata dhe kam shumë miq atje. Kam edhe një mikun tim Sokol Lekën e përshëndes shumë. Po. Lam në gjë pa cekur, pa përmendur. Të gjithë miq që kam në Toronto edhe në CPC të Kanadas i përshëndes. Nga Vancouver, Edmonton, Toronto, Montreal, kemi kolegë, i përshëndes dhe shpresoj të t'i shkojmë sa më shpejt. Faleminderit për kohën, edhe një diçka e fundit ti Gojart, ke edhe faqen tënde në Facebook apo jo? Po, Gojart Kodra. Gojart Kodra. Gojart Kodra, aty kush ka dëshirë që ketë për pronëtimi, gëzime familjare, për unë jam dhe jemi pranishëm. Shumë faleminderit edhe shumë suksese. Faleminderit dhe ju, edhe mbarësi, respektit. La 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 la
më duket quhet Muze Memoriali i Skënderbeut. Po, muze është natyrisht duke qenë memoriali heroit ton kombëtar, ai është edhe muze njëkohësisht. Atëherë ju njiheni si bashk autori i këtij memoriali, faktikisht ju jeni arkitekti i memorialit dhe së bashku me skulptorin e popullit Odise Paskali, ju jeni të dy autorët e kësaj vepre. Më tregoni pak në çfarë thana u përfshit ju si arkitekt në ndërtimin e këtij monumenti. Në fakt për memorialin e Skënderbeut, në institut në vitet 70 po punoheshte për hartimin e projektit të memorialit Skënderbeut. Edhe natyrisht kishte kuadër nga instituti, profesor që kishin disa vit që punonin për këtë projekt. Edhe drejtori i institutit, pasi projekti po arrinte në fazën e përfundimtare të miratimit, edhe me sa kuptova unë nuk ju pëlqente si zgjidhje. Çfarë zgjidhje ofroheshin? Ishte, mi fjalë, kisha e Shënkollit në Lezhë, ku është varrosur dhe Skënderbeu, heroi ton kombëtar, do sonte një rikonstruksion duke e ribër kishën siç kishte qenë në kohën para se të prishështë. Edhe për kishën e Shënkollit, por në momentin që janë bërë ndryshimet, ajo ishte shndruar, transformuar në xhami. Po, ka kaluar tre faza, mi fjalë, të rikonstruksionit kisha. Dhe kjo ishte ideja për ta bërë rikonstruksion, kishin bërë projektin edhe maketin, mi po ishte pak, me sa kuptoj unë, e egzagjerume, mi fjalë, kishën duhet ta ribënin duke e zbukuruar, duke i futur element që nuk ishin të sajet, sepse nuk ishte dokumentacion si ka qenë kisha. Edhe në kriteret e rësërimit nuk lejohet, është ndërhyrje jo e rregullt që të bësh një rekonstruksion hipotetik me imagjinat. Duhet të kesh dokumenta, mi fjalë, grafike, historike, të gjitha. Edhe më tha që mund të bësh disa skica për të jo treguar komisionit. Natyrisht, edhe unë i bëra skicat. Edhe ditën që ishte vendosur aty në ministri, shkova dhe unë me ato skicat, nuk duhet të zgjas mohbetin, por masi u miratu projektit, ta qojmë një instancë që duhet të miratu, atëherë direktori i tha komisionit, është edhe ky arkitekti që ka bërë disa skica, doni ti shikoj? Po, tha ato me kënaqësi. Edhe i pan. Kush ishin ata që vun vulën pasaj? Vulën kryesore ka vur profesor Alex Buda, edhe Odise Paskali. Të dy ishin, mi fjalë, kryesorët në komisionin e miratimit të projektit, sepse ishin jo vetëm personalitete, por edhe që në fushën e tyre studimtore kishin dhe figurën e Skënderbeut primare në studimet e tyre. Përpara se të vite miratimi, juve çfarë kishit në mendje kur ofruat versionin tuaj? Me thënë të vërtetën, unë kisha edhe kemi mësuar të gjithë, e dim nga historia, që Skënderbeu varros në kishën e Shënkollit, dhe kur tuqit erdhën pushtun Lezhën, shkatruan kishën, edhe shkatruan dhe varrin e Skënderbeut, dhe eshtrat e Skënderbeut i morën se cili për t'i bërë si hajmali, sepse mendonin që do bëheshin të fortë si Skënderbeu. Kjo ishte një dhën historike që të gjithë shqiptarët i vogël dhe i madh e kanë të ngulitur në mendje. Kjo na vjen edhe nga Marin Barleti, nuk jam shumë i sigurt. Nga Marin Barleti, historiani i Skënderbeut. Edhe kjo ishte ajo kryesoria që më nxiti mua që të bëj këtë skicën. Natyrisht më bëra edhe skica të tjera, por gjithmonë ideja kjo ishte që kisha. Do juve i dhatë theksin faktit që këtu është varrosur heroin kombëtar. Kombëtar? Po. Jo vetëm që është varros heroin ton kombëtar, por edhe që u shkatru kisha. Edhe dhuna që u përdor ka shi varit të heroj ton kombëtar. Edhe vari u shkatrua dhe kisha u shkatruan, edhe këto, ky moment ishte ideja të përjetohet, të dalin në pa ky monument i rëndësishëm historik për heroin ton kombëtar. Me sa kuptoj unë, monumenti juaj ka dy aspekte, ka aspektin monumental edhe atë utilitar.
Apo jo, sepse edhe edhe e mbron ose projekti ka dy faza. Ndër restaurimin e kishës, që është një histori në vete, në kuptimin e mbarvajtjes studimit deri tek restaurimi dhe ndërtimi i ri për qark këtij monumenti. Mi fjalë. Edhe në kuptimin e përgjithshëm, kjo merr vlerat e një mozoleumi për heronjën tonë kombëtare. Tani kthehemi te mënyra se si e priti komisioni. Se ju keni qenë një inxhinier i ri, besoj në atë kohë edhe në atë kohë kisha 4-5 vjet që kisha marrë shkollën. Mi fjalë. Nuk u futët me mik aty. Jo, me thënë vërtetën, as me mik, por ishte vetë një dëshirë e drejtorit, e stafit institutit, edhe miratimi u bo, mi fjalë, sa e panë projektin, atë e den, mu kujtohet që tani, profesor Alex Buda, bashkë me Odise Paskalin të dy, përshinin me shumë vëmendje, dhe pas disa minutave thanë, kjo është zgjidhja që duhet bërë për heronjën tonë kombëtare. Kjo është zgjidhja dhe na lumturon edhe ne që po e shikojmë tani, por do lumturoj të gjithë që do ta shikojnë në të ardhmen. Edhe ka formën e një tempulli, kuptohet me element lashtësisë, si kolonat po. Po, ndërtimi i ri që mi fjalë që do rrethonte këtë kishën, do përkujdesej, do e vlerësonte, gjithmonë duhet të kishte një arkitekturë sa më të thjeshtë, monumentale, natyrisht momenti kryesor është kisha. Ashtu, ëh? Po, nuk është ndërtimi i ri. Ndërtimi i ri është në funksion të kishës, e mbulon, e rrethon, e mbulon me material transparent, është nga katër anët hyn drita në monument, e vlerëson, monumentin, dhe në kompleks qëndron në harmoni, monumenti edhe ndërtimi i ri. Por, monumenti është kryesori në këtë projekt. Edhe këtë idenë që restaurimi i kishës duhej bërë i pjesëshëm, ju e kishit apo është vendim kolektiv? Do më thënë sepse ai është një restaurim, si të thua, është i lënë për gjysëm, ose ato muret ja lënë me qëllim gjysëm të restauruara. Në gjendjen që ishte kur u bë projekti, ishte xhami. Kisha ishte xhami dhe muret ishin të gjitha me fjalë në fazën në gjendjen e kishës, me fjalë kur është bërë rikonstruksioni i dytë në 1459 u bë rikonstruksioni i dytë që u ndërtu kjo katedrale e kishës së Shënkollit. Edhe pastaj u transformu në xhami, por gjithmonë duke ruajtur perimetrat e murit. Kur u doq, mi fjalë, aty u zbuluan, kur u zhvesh monumenti nga suvatimet, nga gjithë shtesat, doli qartë, pjesa e djegur, mi fjalë, ruhen dhe në pamjen kryesore fragmentet e suvatimit të nxira nga koha e djegjes. Edhe konfiguracioni i shtesave që ishin bërë monumentit kur tuqit e kthyn në xhami. Mi fjalë, u hoqën të gjithë shtesat pa vlerë, me fjalë që lidhen, sepse monument, ajo momenti kryesor historik është kur kisha u doq nga turqit dhe u kthy, me fjalë atëherë duhet të kthy në gjendjen, në atë gjendje monumenti. Kriteret e restaurimit, me fjalë kartës botërore të restaurimit, është një pikë që i jep shumë rëndësi kur ngjarjeve të mëdha historike që lidhen me personazhe kryesore të kombeve, të kombit, edhe në këtë rast ne kemi të bëjmë me një ngjarje shumë të rëndësishme, është heroi ton legjendar Skënderbeu. Dhe monumenti vehet në funksion të heroi ton kombëtar dhe të kësaj ngjarje shumë të rëndësishme. Me fjalë vlerat, ato shtesat e tjera që janë vendosur mbi këtë hiqen dhe nuk kanë as vlerë historike dhe arkitektonike dhe kthehet në gjendjen mi fjalë që ka lidhje me heronjën tonë kombëtar, me ngjarjen që ndodhi heronjën tonë kombëtar. Ndërtimi ka dy faza, ka projektimin, ka edhe zbatimin. Ju përfshit edhe në zbatim? Patjetër. Është në kriteret tona të institutit tonë të monumenteve, edhe në kriteret botërore të restaurimit që autori i projektit ndjek dhe zbatimin. Sepse autori e din, ka bën studimin, edhe gjatë zbatimit mund të ketë ndryshime. Sepse bëhen sondazhet që në momentin e parë kur bëhet projekti,
që çdo gjë është mbuluar, nuk mund shihen. Bëhen sondazhe dhe dalin gjëra të reja, të cilat edhe mund të mbushojnë dhe projektin, edhe mënyrën e ndërhyrjes, edhe dolën gjëra të reja, pa diveshje. Në fakt gjatë u zbuluan për shkak monumente. Po. Gjatë gërmimit për gjetjen e eshtrave të varrit të Skënderbeut, u zbuluan monumente në qendër të kishës, në periferi, të cilat sollën edhe ndryshimin e projektit restaurimit, modifikimin. Po. Plus edhe modifikimet e projektit të ri që u ndryshuan, sepse duhet të këto monumente që u zbuluan duheshin evidentu dhe duheshin ruajtur duke modifikuar projektin e ri, qoftë edhe restaurimit. Ka qenë punë e madhe dhe punë në grup, besoj janë përfshirë dhe arkeolog. Ka janë këtu në mbarvajtjen e projektit ka mi fjalë kanë marrë pjesë restauratorët të ndryshëm, arkeolog, mi fjalë e kom fjalën për restaurator, janë specialistët e detorisë rajonale të monumenteve të Tiranës që realizuan zbatimin e punimeve, inxhinier, mi fjalë të tjerë, konstruktor për sepse kisha vinte në gjendje shumë të rënuar. Muret konstruktive ishin shumë të degraduar. Ajo hyrje kryesore, faqe kryesore e kishës, muri, është 30 cm i zhvendosur nga vertikaliteti. 30 cm dhe shumë edhe specialistë institutit më thonin që ta prishim dhe ta rindërtojmë. Por, me ndërhyrje edhe të konstruktorve. Unë me sa di edhe këtu në Toronto është edhe një nga këto konstruktorët, Roland Poloska, që ka marrë pjesë në projektin e konstruksionit të ri, edhe të përforcimeve që e mbërë monumentit për ta hequr nga rrezikshmëria. Edhe në fakt me ndërhyrjet konstruktive që u bën, muri, pamja kryesore, faqja kryesore e monumentit nuk u prish, u la në atë gjendje duke u përforcuar. Sepse rëndësia ishte që monumenti edhe kriteri restaurimit është të ruhet originaliteti. Me fjalë, kur bëhet i ri, humbet vlera e originalitetit. Siç ndodhi me muzeun e Krujës, faktikisht është një ndërtim krejt i ri. Edhe kam dëgjuar nga shumë turistë huaj që është shumë kiç, thon ata, domethënë është një sajes. Me thënë të vërtetën, që prej këtë muzeun me Krujës, unë kam marrë pjesë kur në institutin e projektimit, po miratoshte projekti i muzeut të Krujës. Pa. Edhe instituti ndërgoj mu si profesor të institutit në këtë diskutim. Edhe unë, dhe them me sinceritet që nuk u prit mirë nga ambienti, por thash që nuk duhet në asnjë mënyrë të ndërtohet muzeum i ri brenda Kalas. Sepse Kalaja, monumentet në përgjithësi, kanë fizionomin, kanë siluetin, kanë historinë, kanë vërtetësinë e tyre të tashëguar nga koha, edhe një ndërtim i ri është një gjë e huaj për monumentin. Unë ju pata sugjeruar që të ndërtohet jashtë mureve të Kalas. Por, të shihet ato e vendosën. Por, fakt, ky gabim nuk u bën në Lezhë. Jo, në Lezhë, jo se isha unë, por ne zbatum me rigorozitet të gjithë kriteret e restaurimit me përpikmëri, sepse monumenti, restaurimi do kalen vite edhe çdo gjë gjykohet, për mirë ose për keq. Në këtë rast, në rastin e memorialit të Skënderbeut, shikohet që edhe vlerësohet që është bërë një punë korrekte, restauruese dhe vlerësuese. Na takon themi edhe dy fjalë për rolin që ka luajtur skulptori Odise Paskali. Pa tjetër. Presol Paskali, skulptori i popullit, me fjalë gjatë kohës që unë bëja projektin, gjithmonë që ndonë të afer dhe më kujtohet vinte për ditë një institut. Edhe unë naturisht këshillet ati i dëgjoja, ka luajtur një rol të rëndësishëm përsa i përket veprave të artit. Sepse monumenti, memoriali në përgjithësi, është i pajisur me shumë vepra arti, duke thotë që nga pamja e jashtme, ku në friz është përkrenarja Skënderbeut,
brenda pastaj janë në mur, janë 25 mburojat, mburoja Skënderbeut me 25 betejat që ka realizuar Skënderbeu dhe që i ka fituar. Po ashtu, është busti i Skënderbeut në apsit, vepre skulptorit të popullit, është flamuri komtar i realizuar me mozaik dhe në bronzë Shqiponia, janë pastaj që nga hyrja kryesore, porta kryesore është derdhë në bronzë, ku jenë për krenarja, janë heshtat, të gjithë elementet e kohës së Skënderbeut, të gjitha këto, mi fjalë, profesor Paskali mi sugjeronte dhe u bën e si pas sugjerimeve të tij. Në vitin 2008 ose 2009, unë kam qenë me një ekip gjirimi aty dhe gjatë kohës ju flisni, kam ilustruar intervjisën me pamje nga i reportazh. Ajo që më shqetësonte mua, do më thanë, kërë shikoje nga lark, a i rri shumë bukur, shumë mirë, unë nuk më takon fare të bëj vretje, por ambientin edhe për qark ka pësuar ndryshime të mëdha, ndërtime pa kriterë, pa arkitekturë, ka një disharmonim i disë... Me thanë, dë vërtetën, ashtu është. Sfondi, ja, mi fjalë për qarkë, me gjatë periudës, mas viteve 90, dhe më përpara ndërsa. Po, edhe, jo vetim që nuk qëndrojnë mirë për memorialin, por to janë ndërtime dhe palje që janë bërë brënda Lezhës e vjetër. Mi fjalë, qyteti historik i Lezhës ka një zonifikim, dhe arrin deri në lumin drin qyteti dhe e zbulu muret mi fjalë pranë vëmbarimit janë zbuluar muret rrethuse të qytetit antik të Lizës që shkonte nga kodra sipër dhe zbriste deri në lum dhe historikisht lumi ishte i lundrushëm. Tani, këto ndërtime janë bërë brenda zonifikimit të Lezhës së vjetër, jenë jo vetëm të dëmshme për monumentin, për memorialin e Skënderbeut, por edhe për janë shkelje ligjore. Por të shi këto janë kjo gjendje. Me gjithatë është një nga vendet më të vizituara në Shqipëri, edhe unë ju përgëzoj edhe për rolin tuaj, sepse domethënë nga dora juaj ka dalë një vepër që i ka rezistuar kohës. Sa vjetë kanë kaluar, gati 20 vjetë? Gati 20 vjetë, gati, dhe falenderoj. Testin e kohës e ka kaluar? Po, dhe të shi edhe unë që e shikoj ma 20 vjetëve këta vepër, ngrohem shpirtërisht, edhe shikoj që jo vetëm i riston kohës, por edhe të gjithë vizitorët që shkojnë, vizitojnë, mi fjalë, lenë përshtypet më të mira nga ky monument dhe nga kjo zgjedhje. Zotë Lativ, do të mbyllim me një premtim që ne do të takohemi sërish. Juve në fillim të intervistës më dhuruat një studim ose një album, mund të quajmë, me autorësitë tuaj, në lidhje me monumentet e kulturës në Shqipëri. Do të studioj edhe do t'ju ftoj përsëri në studio të diskutojmë rreth këtij botimi. Unë kisha edhe diçka. Këtë studim që e kam bërë para 40 vjetë në revistë monumentet, unë mendoj të bëj një botim të veçantë, i cili do t'jetë shumë i nevojshëm dhe i domosdoshëm për vizitorët, sepse të gjithë shkojnë e vizitojnë dhe nuk e dinë se çfarë është bërë, se çfarë ndërhyrje i fjalë janë bërë në këtë monument, edhe dua pa tjetër të bëtoj një, si pun, një broshur, një liber për memorialin e Skënderbeut, që ta kejtë gjithdo vizitorë kur shkon e vizitonë. Nuk ju takon ju ta paguar një botimin e këti libre, apo ja? Po të ketë mundësi, edhe sponsorizimi do të ishte një zgjedhje shumë e mirë, që unë do të mirë prisja. Këtu ka shumë qytetar, edhe biznesmen, që janë vërtet patriot dhe i ndjejnë këto tema, i kanë për zemër, kështu që edhe unë nga ana ime iftoj të bashkohemi iniciativës nismës zotit Latif Lazimi, që t'ja bëjmë të mundur botimin e këti studimi, është një diçka që i shërben kombit në radhë parë. Po, edhe unë do të sugjeroja që krahas gjuhës Shqipe, që është gjuha jonë, të botohet dhe në gjuhën angleze, të shërbej edhe popullit tonë për
ku shkon për ta vizitu, për ta lexu, por dhe vizitorëve tuaj, të ketë funksion të dyfisht. Edhe mendoj që të bëhet një botim I cilësisë së lartë, sepse edhe një hero kombëtar kemi ne, edhe për këtë duhet bëjmë çmos që ta vlerësojmë sa më tepër. Faleminderit shumë edhe ju uroj suksese, do keni edhe për krajën tonë. Faleminderit shumë dhe ju për intervistën. Pikëmbritja jone 7 dalohet prej së largu. E vendosur 600 metra mbi nivelin e detit, mbi shpatit shkëmbore të malit të Skënderbeut, atë e ndan vetëm një orë udhtim nga Tirana. Pasi I përshkojmë kurorën e ullishtave dhe pishave, na shfaqet Kruja. Kruja është kryeqyteti shpirtëror I shqiptarve, mishrimi I përpjekjeve titanike të këtij populli për liri dhe mbijetesë. Këtë status kaq të veçantë, qytetit ia jep historia e tij gati legjendare, por ia përforcon edhe marrëdhënia me tokën shkëmbore, ku qëndron si e kapur me thonjë. Në historiografinë romake nuk përmendet. Arsyeja ndoshta duhet kërkuar në këto rënoja të një qyteti më të madh që mund ta ketë eklipsuar. Në lashtësi është e njohur si Albanopolis dhe besohet se prefisit albanoj që jetonte në këtë zonë kanë marrë emrin në gjuhët europiane të gjithë banorët shqiptar. Rënja e perandorisë romake në shekullin e 4-të dhe pasiguria e madhe që sundoi në vend mund t'i ketë detyruar ata ta braktisin Albanopolisin e lashtë dhe të ngjiten më lart, pikërisht këtu, brenda mureve të kështjellës mesjetare. Për herë të parë përmendet me emrin e sotëm në dokumentet e Bizantit, ku shfaqet si qendër peshkopate. Emri Kruj vjen nga rënja shqipe krua, ose në shumës kroje. Kryqëzatat e shekullit të 11 dhe të 12 krijuan përplasjet të Bizantit me të ashtu quajturit kryqëtar shpëtimtar. Shqipëria, duke qenë një udhkalim I kryqëzatave, rrezikonte të shkëputej nga autoriteti I perandorisë lindore. Për të shmangur këtë, perandorët bizantin filluan të tregohen dorëlëshuar në dhënien e titujve perandorak. Shtrisa feudale arbërore e shfrytëzoi mirë këtë moment, duke fituar një autonomi shumë të gjerë. Kjo kulmoi në vitin 1190, kur Progoni krijoi Principatën e Arbërit, që ka hyrë në histori si shteti I parë shqiptar. Por njeriu që I dha Krujës famën ishte dikush tjetër, Gjergj Kastrioti, djali më I vogël I Gjonit, zoti të matit, mirëditës dhe dibrës. Ky muze kombëtar, I ngritur në trualin e kështjellës mesjetare, e kushtohet pikërisht Gjergjit, I njohur edhe si Skënderbe, heroi kombëtar I shqiptarëve. Për 25 vjet rresht, nga ky vend, ai I drejtoi shqiptarët me sukses kundër hordhive osmane. Në bisedë me drejtorin e muzeve të Krujës, mësojmë se muzeu kushtuar Gjergj Kastriotit sjell në pavionet e tij një informacion të botshëm, jo vetëm mbi figurën e heroit, por edhe një kuadër historik I liro-arbëror shqiptar, veçanërisht të zonës përreth. Muzeu është çelur në vitin 1982 dhe projektuar nga Pranvera Hoxha, vajza e Enver Hoxhës. Stili hymnizues është fryti epokës autores, por pavarësisht kësaj, vlerat e muzeut janë të pamohueshme. Po, muzeu është I konceptuar më shumë në trajt memoriali, ku rol kryesor duan fjala dhe ne jemi përqendruar fort këtu për të kapur fjalën e cila s'vdes kur, po që si në gjendje të interpretosh. Dhe muzeu përmirsohet
gjithë një në bazë të materialeve të reja që dalin, në bazë të dokumentave të reja, në bazë të dhënave të reja. Dhe unë, nga pak nga eksperienca ime që kam në muzej 22 vite e më shumë, shoh që përmbajtja e muzeut ka një përmirësim të vazhdueshëm. Ky muze synon t'i përçojë vizitorëve të huaj një pamje sa më të plot të figurës së Gjergj Kastriotit dhe rolit të shqiptarëve në historinë europiane. Nga ana tjetër, për vendasit, muzeu ka vlera të mëdha mësimore. Këtu çdo ditë vijnë qindra nxënës nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia në kuadër të programeve shkollore shtetërore. Kjo është Kancelaria e Gjergj Kastriotit, ose më mirë një imitim i saj. Këtu vizitori mëson se përveç se një strateg lufte, heroi kombëtar ishte edhe një shtetar dhe diplomat i zoti. Ai mbante marrëdhënie diplomatike me 28 vende europiane, pa harruar dy aleancat e fuqishme me mbretërinë e Hungarisë dhe atë të Napolit. Këtu mëson hollësira nga më interesantet mbi betejat fitimtare të Skënderbeut, rrethimet e gjata të kështjellës, mbi bashkëkohësit dhe rrethanat historike, por mendimi se si ai arriti të ndalë superfuqinë e kohës perandorin osmane të shoqëron vazhdimisht në përsallat e muzeut tre-katësh. Vdekja e tij në vitin 1468 la një boshllëk që askush s'arriti ta mbush. Pak më shumë se 10 vjeçar pas vdekjes së Gjergj Kastriotit, Shqipëria dhe bashkë me të edhe Kruja ran në nësundimin e gjatë osman. Kjo kulca hati ka qenë pjesë e një kishe. Rënimi i saj flet për ndryshimet të mëdha që ndodhën në këtë vend me ardhjën e pushtuesit osman. Brenda trualit të kështjellës ndodhen edhe rënojat e një xhamie, por sigurisht objekti fetar më i mirë mbajtur është kjo teqe bektashiane e ndërtuar në vitin 1789. Islami u përhap në tokat shqiptare, jo vetëm në variantin e vetë kryesor sunit, por edhe në formën e sekteve të ndryshme. Një prej tyre ishte edhe bektashizmi. Sipas themeluesve të tij, ky sekt bazohet tek e vërteta, dituria dhe ligji. Karakteri liberal i tij, si dhe ngjashmëria me disa rite të krishtera, e ndihmuan bektashizmin të përhapet lehtë në trojet shqiptare. Në këtë teqe është kthyer në Bektashi edhe Ali Pash te Pelena. Kujdestari i teqes na tregon se këtu prehen disa ish titullar të saj, dy prej tyre me origjinë turke. Arsyeja se pse dy turq prehen këtu është e thjeshtë. Në vitin 1925, Turqia e Atatürk-ut e nxori bektashizmin jashtë ligjit. Vendi që u ofroi strehim drejtuesve të sektit ishte Shqipëria. Kështu shpjegohet se përse sot kryegjyshata botërore ndodhet në kryeqytetin shqiptar. Një vizitë në Kruj nuk quhet e plot pa hyrë edhe në Muzeun Etnografik, një perlë jo vetëm e arkitekturës, por edhe e brendisë së pasur. Një ndërtesë e vitit 1764 janë objekte që gjitha origjinale nga 50 deri në 300 vjeçare dhe janë 100% janë funksionale, 90% janë origjinale. Pastaj ajo është banesa që i vlerëson dhe ato objekte. Ato objekte rrinë shumë bukur në atë banesë. Në vitet 1700 kishte banjo me avull, kishte aspirator, pra thithse tymës, kishte tavan të varur, ka një sistem ndriçimi të përsosur, një sistem ajrimi. Në të gjitha guidat më të njohura botërore, kjo shtëpi cilësohet si e tipit osman. Sigurisht, përveçin e një shqiptari, kjo nuk tingëllon dhe aq ëmbël. Kur e pyesim drejtorin nëse mund të bëhet ndonjë kompromis, ai na përgjigjet. Aty kam përcjell edhe delegacione të larta, po edhe zvendës kryeministri i Turqisë, që ishte edhe ministri i kulturës, dhe ai ju kthye atyre që e shoqëronin, tha ne nuk e kemi të organizuar mënyrën e jetesës në gjibanes në vendin tonë kaq mirë saç është këtu.
Në fund të vizitës tonë në Kruj, ndalemi në pazarin e tij të vjetër gati 5 shekullor. Ktu të bëhet sikur koha nuk lëviz, edhe pse i rinovuar në vitin 1960. Pazari e ka ruajtur shumë mirë pamjen e tij të parë. Çatit e dyqaneve duket sikur puthen me njëra tjetrën, dhe kjo është bërë jo pa qëllim. Uji i shirave mblidhet në qendër të rrugicës dhe rrjedh në kanalin e hapur posaçërisht në mes të kaldrëmit. Për vizitorin ky është vendi ideal për të blerë sende të vjetra ose suvenire me tematika nga më të ndryshmet. Diku mes njerëzve që gëlojnë deri në orët e vona të pasdites, dallojmë disa qelima të varur. Këtu endja bëhet me dorë në një tezgjah tradicional. Brenda në dyqan na prit një befasi e këndshme. Njohim të afërmit e mentor Bardit, një krutan që jeton në Toronto. I jatim vanë në dorë këtë punim, që sikur na kujton se është koha për të kthyer në Kanada. Kështu, mrekulli pas mrekullie, udhëtimi ton të dytë në trojet shqiptare i erdhi fundi. Jo pa qëllim Krujën e lam në mbyllje, pas çdo udhëtimi në përvendet tona, bashkë me kënaqësinë e prekjes nga afër të çdo mrekullie, na shoqëron edhe një shqetësim. A do t'i gjejmë vallë kur të kthehemi këto vende siç i lam? Sot shumë shqiptar janë më të ndjeshëm ndaj makinave të tyre luksoze, sesa ndaj interesave afatgjata të vendit ku jetojnë. Rasti i Krujës me betonimin e saj, po rrezikon t'i heqë këtë qyteti burimin kryesor të ardhurave, turizmin. Ky qytet, edhe gjithë Shqipëria, nuk u përket vetëm atyre që jetojnë sot, por edhe brezave që do të vinë. Kur të gjithë shqiptarët ta kuptojnë këtë, do të ishte vërtet një mrekulli. Miqtë të pasqyrës shqiptare, sa po mbyllëm vitin 2018, kështu që është çasti që në emër të stafit tonë përhershëm dhe ati vullnetar, t'ju falenderoj të gjithëve që na ndihni në mënyrë të veçantë, ata teleshikues, megjithëse janë të pakt, që na kanë sponsorizuar, pa kërkuar asgjë në këmbim. Por gjithashtu dua të falenderoj të gjithë bizneset shqiptaro-kanadeze që reklamojnë shërbimet dhe prodhimet e tyre gjatë minutave tona, duke u bërë kështu siguria kryesore për vazhdimësinë dhe cilësinë e emisionit. Nga unë Ilir Lena, kalofshi një natë sa më të këndshme nesër mbrëmje dhe miropafshim në vitin 2019 me mbarësi, shëndet dhe fat. Tadish, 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 Ali.
kom amon amon të adish të adish të adish se slow